Rrugët jashtë standardeve, ndërtimet pa kontroll, legjislacioni larg direktivave të BE-s dhe mungesa e ekspertëve janë disa nga shkaqjet kryesore të rritjes së numrit të aksidenteve në Shqipëri. Të gjitha këto problematika janë evidentuar nga kontrolli i lartë i shtetit në një raport për sigurinë rrugore. KLSH thekson se janë 45 arsyet kryesore të rritjes së aksidenteve, që fatkeqësisht kanë shënuar edhe shumë viktima. Sipas raportit, 38 shkaqe lidhen me institucionet shtetërore përgjegjëse për sigurinë rrugore, ndërsa 7 për drejtuesit e papërgjeshëm të automjeteve, të cilët e i kalojnë shpejtësinë drejt mjetit në gjendje të dhëjur, pa leje drejtimi, nuk vendosin rrip sigurimi, nuk respektojnë semaforin apo që bëjnë parakalime të gabuara. Sipas KLSH-s, mungesa e investimeve ka sjellë degradimin e rrugëve, por edhe numri i madh i hyrjedaljeve në rrugët nacionale është kthyer në një burim rreziku. Nga ana tjetër, ndërtimet pa leje janë një tjetër problematik për sigurinë rrugore. Në raport thuhet se në rrugët e vendit janë ndërtuar 900 karburante, ku 90% e tyre nuk kanë respektuar as rregullat e projektimit. KLSH ka konstatuar se legjislacioni i sigurisë rrugore nuk është parafruar plotësisht me legjislacionin e BE-s. Edhe pse viti 2020 u quajë si viti i sigurisë rrugore, statistika tregojnë të kundërtën. Vetëm në muajin shtator janë shënuar në të gjithë vendin 626 aksidente.